Shikues të nderuar, ju përshëndes në këtë hapësirë të intervistës. Truri është komandant i heshtur i trupit ton dhe ka një funksion të jetë rëndësishëm. Për këtë do të kem një intervistë me profesoreshën, mjeke neurologe Mira Rakacolli. Zonja Rakacolli, përshëndes. Përshëndetje. Cilat janë disa nga shenjat e para që truri na jep sinjale se diçka nuk shkon? Pra është organi më funksional i trupit të njeriut dhe më kryesori. Të gjitha organet në përgjithësi janë në përputhje me njëri tjetrin, por natyrisht që truri ka atë funksionin që i koordinon të gjitha. Të gjitha organet mund të japin sinjale në tru që nuk funksionon diçka, por ato sinjale të cilat tregojnë që vetë truri nuk po funksionon siç duhet, janë një mpirje ose një rëndim i ndonjë dorë ose ndonjë këmbe, ndonjë vështirësi në të folur, ndonjë dhimbje koke, ndonjë dhimbje qafe. Pra, në përgjithësi, impulsi i dhimbjes, impulsi i një çrregullimi të funksionit, i një humbje ekuilibri, i një mpirje, i një rëndimi, një vështirësi në të folur, ashtu sikurse edhe probleme me kujtesën, janë shenja që diçka në vetë trurin nuk po funksionon siç duhet. Profesoresh, a është normale harresa e her pas hershme, sidomos tek të rinjt, apo është një paralajmërim? Harresa është një proces normal i kujtesës. Por gjithçka është sa e madhe është ajo dhe për çfarë gjërash ndodh harresa. Pra, unë e vërej që në qoftë se për shembull ke një natë pa gjumë, ose në qoftë se ke kaluar një periudhë stresi, ose në qoftë se je duke përjetuar një periudhë stresi, disa gjëra i harron. Kjo është normale, kjo nuk është për të shqetësuar. Por nëse fillon të kesh harresa për gjëra të përditshme, sidomos nëse nuk je i ndërgjegjshëm që po harron, pra të tjerët të thonë ti po harron dhe në fakt ty nuk po të duket që harron, ky është problemi i madh. Kur duhet të shqetësohemi për dhimbjet e kokës? Ka ndonjë sinjal që duhet të alarmohemi dhe t'i drejtohemi neurologës? Atëherë, dhimbjet e kokës janë nga ankesat më të shpeshta me të cilët përballet mjeku i familjes, por ai dhe neurolog. Normalisht, çdo lloj dhimbje koke duhet që të marrë një vlerësim nga mjeku. Fillimisht nga mjeku i përgjithshëm dhe pastaj nga mjeku neurolog. Sepse nuk më pëlqen shpesh e vërej që njerëzit i dhëm koka edhe fillojnë edhe shkojnë në farmaci ose marrin një medikament thjesht për ta qetësuar dhimbjen e kokës. Një kohë që ajo dhimbje koke që ndoshta dhe mund të qetësohet me një paracetamol fillimisht ose me ndonjë qetësues tjetër të thjeshtë të dhimbjes kokës, mund të jetë sinjal i fillimit të një sëmundje të rëndësishme. Por ato dhimbje koke, të cilat janë kërcënuese për jetën, janë ato dhimbje koke të cilat janë të forta, shoqërohen me të përzjera me të vjella, janë dhimbje koke që shfaqen gjatë natës dhe të zgjojnë nga gjumi, dhe sidomos ato dhimbjet e orëve të para të mëngjesit që shoqërohen edhe me të vjella. Këto lloj dhimbjesh duhet që nëse dikush i përjeton të orientohet menjëherë në urgjencë. Por edhe çdo njeri, sepse normalisht njerëzit nuk ka asnjë arsye pse dhembi koka. Pra për çdo dhimbje koke normalisht duhet të marrim një vlerësim mjeku. Zonja Rakacolli, po lodhja kronike apo stresi, çfarë mund të themi, si ndikon në sistemin nervor? Stresi, sot flitet shumë për stresin, flitet shumë edhe lodhja kronike dhe stresi natyrisht që ndikojnë jo vetëm në sistemin nervor, por ndikojnë në të gjithë shëndetin e njeriut. Sepse tashmë është e provuar qartë që edhe përveç sistemit nervor, nga stresi vuan edhe sistemi imunitar. Dhe në dobësimin e sistemit imunitar, pastaj bëhet shkak për fillimin e shumë sëmundjeve. Nga sëmundje të thjeshta që mund të jenë edhe ulje rezistence për ato griprat e stinës apo virzozat e stinës, deri pastaj në ato sëmundje të rënda, deri te kanceret. Pra, lodhja dhe stresi janë gjithmonë një faktor kërcënues për shëndetin jo vetëm të sistemit nervor, por të gjithë organeve. Kemi sëmundjen e Alzheimer për të cilën pak ditë më parë është shkruar edhe në mediat e huaj, ndërkohë që dua të theksoj edhe për sëmundjen e Parkinson. Si mund të parandalojnë këto dy sëmundje apo si mund t'i bëjmë prit përpara se të zhvillohen? Qoftë sëmundja e Alzheimer, demenca e Alzheimerit, qoftë sëmundja e Parkinsonit, janë sëmundje degenerative të sistemit nervor.
që pavarësisht se janë të njohura prekosh, pavarësisht që është punuar shumë dhe njihen shumë hallka të zhvillimit të sëmundjes dhe shumë ndryshime që ndodhin të sëmundjes, akoma nuk është gjetur shkaku. Ka një predispozicion gjenetik, nuk është detyrimisht gjenetik, do ta theksoj të, po ka një predispozicion gjenetik për të dyja sëmundjet. Dhe në momentin që nuk njihet shkaku, nuk ka edhe se si të ketë parandalim. Por njihet që stresi ndikon në shfaqjen e sëmundjes së Parkinsonit, është e provuar kjo. Mundet që janë disa lloj metalesh të rënda, disa lloj pesticidesh të cilat mundet kur i përdorin shumë mundet të zhvillojnë ato që ne i quajmë sindrom parkinsonike, por parandalim të mirëfillt nuk ka. Sa i përket të rinjve, cilat janë ato sëmundje që i prek këto shtresa, pra dhe cilat janë faktorët? Keni fjalën për sëmundjet neurologjike? Po, sëmundjet neurologjike. Ose për sëmundjet neurologjike, fatmirësisht nuk prekin shumë të rinj. Ka një sëmundje neurologjike, ajo që quhet skleroza e shpërndarë ose skleroza multiple, e cila prek zakonisht të rinjt, por fatmirësisht nuk është një sëmundje e shpeshtë, është një sëmundje që zhvillohet me perioda përmirësimit e keqësimit, dhe pastaj janë edhe disa lloj sëmundjesh të trashëguara të sistemit nervor, të cilat shfaqen në fëmijëri. Por fatmirësisht të rinjt nuk preken nga shumica e sëmundjeve neurologjike. Atëherë, sa i përket të gjumit, si ndikon? Po flasim për gjumin. Gjumi është një element shumë i rëndësishëm i funksionit normal të organizmit, sepse gjatë gjumit ndodh ripërtëritje e mjaft funksioneve të sistemit nervor. Po duhet pas parasysh diçka që gjumi ka ato fazat e veta. Gjumi nuk është thjesht një proces pasiv. Gjumi është një proces aktiv. Edhe gjatë gjumit ndodhin procese të cilat çojnë në rigjenerim të gjitha proceseve, jo vetëm të funksion të sistemit nervor, po dhe të organeve të tjera. Prandaj, një gjum i shëndetshëm është një nga faktorët kryesor për të pasur një shëndet të mirë. Në praktikën e profesionit tuaj, cilat mund të themi se janë ato sëmundje të zakonshme dhe ato që janë rrezik për shëndetin tonë? Në profesionin tim si neurologe, një pjesë e mirë e sëmundjeve me të cilat më është dashur të përballem kanë qenë sëmundjet e enëve të gjakut të trurit, pra ato të cilët ne zakonisht përfundojnë me paraliza, sepse edhe faktorët që i nxisin ato janë të shumë, siç është diabeti, siç është hipertensioni, siç janë hiperlipidemit. Por natyrisht në kaq vite eksperiencë më është dashur të përballem edhe shumë me dhimbjet e kokës për ato që thash. Dhe dhimbjet e kokës fatkeqësisht rreth 90% e popullsisë vuan nga dhimbjet e kokës, që mund të jenë migrenë, por që kryesisht janë dhimbje koke të cilat vijnë nga stresi, që ne i quajmë dhimbje koke tensive dhe që janë krejtësisht të shërueshme. Pastaj, natyrisht që jemi përballur me Parkinsonin, të cilit juve e përmendët, janë përballur me demencën, jemi përballur me sëmundjet muskulare, por gjithsesi sëmundjet kryesore, ato që bëjnë pjesën më të madhe të sëmundjeve neurologjike, janë ato që ne i quajmë aksidentet vaskulare cerebrale të trurit, pra hemoragji cerebrale apo ishemi cerebrale. Ka ndonjë grup moshë që është më e prekur sa i përket problemeve neurologjike? Po si shumica e sëmundjeve gjithmonë të moshuarit, do përvjen mbas moshës 50-60 vjeç, atëherë fillon edhe problemet me sëmundjet neurologjike, siç thash me përjashtim të sëmundjeve të lindura, me përjashtim të sëmundjeve të trashëguara, të sklerozës multiple, të thash, edhe të migrenës, e cila është një sëmundje që prek edhe kjo kryesisht moshat e reja dhe kryesisht vajzat e reja. A lidhet ushqyerja me shëndetin dhe sistemin nervor, pra shëndetin neurologjik dhe sistemin nervor të njeriut? Patjetër që ushqyerja ka një rol shumë të rëndësishëm, sepse organizmi funksionon mbi bazën e aminoacideve, të karbohidrateve, të lipideve, mbi bazën e mikroelementeve, kështu që gjithmonë një dietë e balancuar, patjetër që do të influencojë, një dietë e mirë dhe e balancuar, patjetër që influencon në një funksion normal. Dhe mungesa e mikroelementeve, qofshin këto vitamina, qofshin këto kripra minerale, qofshin këto proteina, patjetër që ndikon në një keq funksionim. Por ajo që do doja unë të vija në vëmendje është, çfarë po vëmreve ne tani, është që duke qenë se lexohet për këto gjëra, duke qenë se dhe të rinjt edhe shohin edhe shohin këtë rolin e rëndësishëm që kanë mikroelementet, kanë filluar të pinë integratorë dhe vitamina dhe pa që nevoja. Dhe po aq të këqija, sa që janë hipovitaminozat, apo mungesa e mikroelementeve,
thuaj të këqija janë edhe shtimi i tyre. Pra, flasim të gjithë për rolin e rëndësishëm që ka vitamina D, për shembull. Por nëse vitaminën D e merr me dozë më të madhe se sa ke nevojë, ka probleme akoma më të mëdha se sa ka hipovitaminozа D. Pra, ato duhet mbajtur një dietë ekuilibruar dhe nuk duhen marr asnjëherë integrator, siç ka filluar të ketë një tendencë tani, pa qenë të sigurt që ato integrator të cilën ne marrim na mungojnë. Po për aktivitetin fizik, çfarë mund të themi? Sa e rëndësishme është për ruajtjen e funksioneve neurologjike? Natyrisht aktiviteti fizik është shumë i mirë, sepse aktiviteti fizik rregullon shumë mirë funksionimin sidomos influencon shumë mirë në sistemin e qarkullimit të gjakut, dhe një sistem qarkullimi gjakut patjetër që mban mirë edhe të gjithë organizmin. Është shumë mirë sepse gjatë aktivitetit fizik ndodh edhe një shtensionim muskular, një shtensionim emocional. Pra aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm edhe për një funksion normal të organizmit. Gjithmonë asnjëherë nuk duhet tepruar, pra një ushqim i shëndetshëm i balancuar, një aktivitet fizik, një gjumë i mirë janë, si të thuash, nga kushtet kryesore për të ruajtur një shëndet të mirë dhe për të bërë ballë sëmundjeve të ndryshme me të cilat mund të përballemi gjatë jetës. Profesoresh, nëse dyshojmë për një problem neurologjik, çfarë duhet të bëjmë? Pra nga hapat e parë deri te hapat e fundit, të cilët janë më alarmante, le të themi, për veten tonë. Do me thënë, në probleme neurologjike gjithmonë, nga njëherë ato shenja, siç e thatë edhe juve, harresa, ose ndonjë mpirje, ose ndonjë gjë nga ato që thash unë, ndonjë rëndim, mund të ketë edhe ndonjë shkak që që nuk ka lidhje me një çrregullim të rëndë. Por frika është gjithmonë e madhe. Ajo që neve këshillojmë është që duhet me ju drejtu mjekut, sepse sot ka një tendencë me ju drejtu internetit, ka një tendencë me ju drejtu Google-it, ka një tendencë me ju drejtu ChatGPT-s. Dhe fatkeqësisht e kam vënë re vetë se fatkeqësisht nuk janë tamam, nuk janë të drejta shumë ato këshilla që jepen. Kështu që në një çfarëdo lloj shqetësimi që dikush do të ketë, që mendon që ka diçka që mund të jetë një problem shëndetësor neurologjik, vendi i parë që duhet të lidhet është mjeku i familjes. Dhe pastaj është ai që orienton që është problem neurologjik apo është një gjë që nuk ka lidhje me shëndetin nervor. Pra, ju ka hasur që keni patur pacientë të cilët kanë marrë në fillim, le të themi, këshillat e ChatGPT-s dhe më pas janë drejtuar tek ju? Po patjetër, dhe kjo është sot është një tendencë kjo. Sot është një tendencë, do të thonë që njerëzit vinë të friksuar, shohin, i kanë vënë edhe diagnozë vetes, nga ajo që kanë lexuar, dhe pastaj tu duhet t'i shpjegosh që nuk e ke këtë për këtë arsye. Pra, nuk është mirë, është shumë mirë që mbasi të këshillohesh me mjekun dhe mbasi të marrësh informacionin nga mjeku, është shumë mirë që të këshillohesh edhe të shikosh edhe internetin, të bësh edhe pyetje të tjera mjekut për ato që të thotë, patjetër, domethënë shumë e mirë. Por nuk duhet me i marr të mirëqëna pa pyetur mjekun ato që lexon në ChatGPT ose në internet. Duhet ta diskutosh patjetër me mjekun. Zonja Rakacolli, për ta përmbyllur, cilat janë këshillat që jepni për teleshikuesit për të stërvitur trurin që të ruajë në mënyrë perfekte performancën, pavarësisht moshës? Shiko, duhet me e vënë trurin në punë. Duhet me u marrë me aktivitete, duhet me lexu, duhet me komuniku, komunikimi, sidomos komunikimi është shumë i rëndësishëm. Duhet me u marrë, domethënë në një moshë të caktuar, duhet me u marrë edhe me këto lodrat e mendjes. Është mirë me los shah, me los me letra, me bë mozaike të ndryshme, janë të gjitha ato të cilat e ruajnë funksionin e tyre, por sidomos leximi i librave, komunikimi me njerëzit është ajo që e mban më së miri të lartë ato koeficient inteligjencë të cilin kemi. Të falenderoj për këtë intervistë, profesoresh. Faleminderit ju për mundësinë. Shikues të nderuar, ishim deri në këto momente me mjeken neurologe Mira Rakacolli, e cila na dha disa detaje sa i përket sëmundjeve që mund të prekjen në trurin ton, sistemin neurologjik, ndërsa dha disa këshilla të vlefshme për të gjithë teleshikuesit. Ndërkohë në këto momente do të kalojmë në një hapësirë publicitare.